Në Shqipëri ka rrugë që prej vitesh janë lënë në hares nga pushteti vendor, por ka edhe rrugë të tjera që sot rregullohen e nesër prishen. Pikërisht një situatë e tillë ka ndodhur edhe në Shëna Vlash të Durrësit gjatë këtyre ditëve. Një qytetar ka denoncuar në redaksin ton prishjen e rrugës që një vit më parë ushtrua. Ai thotë se pas marrjes së votave, bashkia ashtroi rrugën që është rreth 6 minuta larg qendrës së qytetit, por prej 4 ditësh ai thotë se rruga është prishur sërish me pretekstin e rregullimeve të tubave të ujit. Qytetari thotë se kjo s'ka kuptim pasi vitin e kaluar, kur rruga ushtrua, u rregulluan edhe kanalizimet dhe tubacionet e ujit të pishëm dhe ato janë të reja ende. Ai thotë se për prishjen e rrugës në mënyrë të pashpjegueshme nuk ka asnjë plan zyrtar, punonjësit vetëm kanë prishur rrugën mes për mes dhe kanë futur tubat. Madje, ai ka dyshime se rruga po prishet me pretekstin për të kërkuar sërish vota kur të jenë zgjedhjet. Përshëndetje, po ju nis këtë video sepse rruga ka fiks 2 vite që është shtruar dhe shiko çfarë i bëjmë për të shtruar linjat e reja të ujit, kur ne kemi aktive linjat e vjetra. Ju lutem postojeni që instancat të merren me të, sepse ka marrë edhe fjalë të tipit që mos guxo të nxjerrësh gjëra në internet ose ku diun. Video është bërë sot në mëngjes. Punimet kanë ndodhur në Shëna Vlash në qytetin e Durrësit, pasi rruga ka një vit që është shtruar për herë të parë, pasi na morën votat, edhe tani duan të shtrojnë linjën e re të ujit, por linja e ujit është aktualisht e re, se e kanë bërë para se të shtrojnë rrugën. Kasetat janë funksionale të gjitha, sepse unë aty e marr ujin vet. Këta s'kishin asnjë plan projekt, asgjë, dhe kur i pyeta, ata që punonin thanë se nuk din gjë, po fusin tubat dhe po ikin. Sot është dita e 4 të punës së tyre. Dhe e kam bërë të gjithë rrugën gati 4 km kështu. Se kuptoj, ç'a duhet linja e re e ujit, kur është një dhe ta çajnë rrugën në atë lloj mënyre. Jemi fiks 6 minuta nga qendra e Durrësit dhe shiko ç'a ndodh, ju lutem postojeni, se pastaj themi nuk bëhet Shqipëria, të vetmit jeni ju që mund të na ndihmoni. Faleminderit.